Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Përshëndetje të nderuar shikues. Takohemi kështu sërish së bashku me emisionin e rregullt, rruga e ndriçuar me profesor doktor Shevçet Krasniqin. Emisioni drejt për drejt dhe kontaktues secili transmetohet tashmë e dini të gjithë në tri televizionin, TV Vali, TV Mitrovica dhe TV Prizreni, në Radio Pindimi mund të dëgjoni dhe njëkohësisht mund të shikoni edhe në YouTube. Pra si shtam, emisioni është kontaktuos dhe ju mund të bëni pjesë e këtij emisioni që nga java e kaluar e kemi dhënë edhe një mundësi për shikuesit tanë që do të thotë mund të bëni pjesë e këtij emisioni përmes linjës telefonike, do të thotë pyetjet mund të i bëni direkte përmes numrit të telefonit 045-536-635 që e keni edhe në ekranin e televizionit. Hoqë ndëruar, selamu alaikum dhe mirë se erdhe. Aleikum selamu rahmetullahi wa barakatuhu, mirë se gjithë. Allah i shpërblet. Si çdo herë, edhe kësaj radhe kemi pyetje të shumta nga shikuesit tanë, të cilët ndoshta një javë para i dërgojnë pyetjet që të marrin një përgjigje apo një këshill nga ju, kështu që nëse më lejoni, po vazhdojmë me pyetje e përgjigje. Bismillah. Po. Pyetja e parë, hoxhë nderuar, thotë jam kamerer dhe agjyroj. Si të veproj, me qenë se të marr për shemb nuk ka mundësi, ndërkat që unë punoj dhe shërbej pije alkolike dhe jo alkolike. La ilaha illallah, hasbunallahu ni'mal wakeel, la hawla wala quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdulillah prit madhet Allah te bareke ve taala, i cili ka sharuar halalin prej haramit. La ilaha illallah. Dhe deri në ditën e kiametit halalli dhe harami janë të sharuara, janë të ndara. I ka sharuar farzët, obligimet, i ka sharuar çdo gjë çka ka nevojë për të njerëzit. Çka thon i madhi Allah Azza wa Jall, ma farratna fil kitab min shay, nuk kemi lën asgjë fil kitab, në libër, fjala në Kur'an, pa e sharuar, qoftë drejt për së drejti, qoftë në mënyrë të tërthërt, e pastaj vije pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, i cili është komentuesi i parë dhe më i mirë dhe zbërthyesi i ajeteve kuranore, dhe i deshifron dhe i zbërthen dhe i komenton dhe i sharon dhe i shton gjëra të tjera, apo i plotson me gjëra të tjera të shpallura, të zbritura, të inspiruara nga Allahu i madhruar te bareke wa taala. Për atë arsye kanë hadith të vërtetë prej sahabëve, për njërit prej sahabëve radiallahu anhu, se pejgamberi Zotit sallallahu aleyhi wa sallem nuk ka vdekur për deri sa në kalan ilm, në kalan dije, për gjithë send, deri sa edhe për zëgje të cilët fitërujnë në qilë. Për gjithë send. Këthejhme të muaj i bekuar, muaj i Ramazan. E bëra këtë hyrje sepse mëslimën duhet ta kuptojnë, mëslimën duhet ta kuptojnë, gjithë mëslimën. Nëse dhe në ka mëslimën, e mëslimën laramon është meselë tjetër, dërsa mëslimën për një me, praktikus e fest zotit, mëslimën që sënën gjenetin, mëslimën që sënën në shpresën nesër të radhitet në rangun e gjatë të ymetit pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem, sepse mos të harrojmë, të gjithë ymeti jonë, në ditë kiametit, do të bëjnë vrapë, më rëndi dhe më rështuë në reshtin apo në flamurin e pejgamberit tonë Muhammed aleyhi salam. Njëri prej sahabëve e pyet pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, ja Rasulallah, na këna me dekë. Letë që i këna me dekë, deka është, legjë zotit është proces që nuk ndalët. E pas taj, kush në gjenet e kush në gjehneme, por, ku me taku ty? Sepse, kësë sahabiju, atë shumë është mishru me pejgamberin, aleyhi selam, sa që ndarjen nga pejgamberi e nëmëran më të madhe se sa vdekjen, jo të mkaqë, por edhe futje në gjennet, si kurse nuk e nëmërën të pletsuar, të kompletuar, nëse nuk e shef të dashërin e ti. Atë shumë janë mishruar sahabët me pejgamberin aleyhi sallam. E pyet, ku dhe ta këjtë ja Rasulullah? A i bekuar thët, mua dhe të më takoni indel haudë të një bazeni madhë. Në ditën e kiametit,
në vend të bëhem, ditën e kiametit, është një bazen, një pishin, për i thojnë tash. Një bazen shumë i madhë, a dhe sa është i madhë? Sa me hecë një mujdet një anë, nuk më nëshme i dalë, e një mujdet në anën tjetër. Shumë i madhë. Antë tina, ka thonë pejgamberi alayhis salam, janë sikurse yjet larë në qiell. Pa numër ta. Ujtë tina është më të bardhë se sa tamli e më të ëmbël se sa mjalta. Ai i cili një herë pin prej atij bazenit, një pije, një gërçam, një pije. Qoftë një thimë një gërçam kësaj të ka rrofshë Kosovës, nuk e din gjona asfaltuar si i thon. Mund të thë ndryshe, nuk do të uçtohet, nuk do ta kap etja më kur për jetë. Pejgamberi thot aty në ju pres. Unë jam i pari që ka jetë dhe ju pres juve. Që përdu me thonë me këte? Pjesë e hadithit tjetër që lidhet me këta, pejgamberi thot, Ümeti jam vjen të qaj bazen, qaj hovd, qaj pishin, me pi uj. Por dësa burra, dësa njerë, burra dhe gra, për ümeti ta me la që thënë, jo, këthau, tja, nej, tik, nej. Thot, unë e thëmë, e kupi me qënja ta, pëse pëmindani, pejgamberi është më i kujdes shumë për ne, se sa ne për vetë vetën tonë. Harisën alejkom, bilmëmnin e rruhën, rahim, Allahu ka thonë, ekstremi kujdes shumë për juve dhe për besimtarët, është shumë i butë dhe i mëshirë shumë. I butë dhe i mëshirë shumë. Pra, kër e shepi i gamberi, alejhi selam, se pëndahen, me lasit pëndajnë, nuk të lëmë shku me lasit ku të dushti, ditë kiametit, thëtu në thëmë, e ku për ma qeni, pëse për mandani, pëse ma leni marë me pi ujë këtë të one. A ishtë i mjeti temë, i thëjnë me lachet, ti o Muhammed, është të vërtit se është i mjeti tënë, por ti nuk e din se qka kanë bërë ata pas të ije. Nuk e din. A tërë thëtu në thëmë, suhkan, largë, s'kom që baj. Pra të ndën me qenë safin e pejgamberit, alejhi selam, o Allah, nuk është di një zotit që ma ka në mu. Që ma ka në mu, është i ke gotë, qërë e këna marë gjamit, më tek mu e marë të plastikës, më tek e marë një talumin që ka qenë këtë në herë për a i qenë vjetë, për halale më tek e marë në një pej dronit. Dëshirë e ju të mëske. O kërë meselja, a nuk këmë dëshirë e jemi janë Ramazan, a me hongër, a mësë me hongër. Së është urdhër i Zotit, sepse nëse qësën dëshiren temë, mbi dëshiren, respektisht mbi urdhën e Zotit, anë më e theva urdhën e Zotit, me synë balë, me vedije. Momentin që e thej urdhën e Zotit, atërë pra, në rrugë të kujnë e mëne, e në rrugë të Zotit, e në rrugë drejtë që tash, sepse momentin që kundështoj urdhën e Zotit, anë e abë i qefin, shëtanet, drejtët. Njërën për i dyjave, do të kemi kujdes, dashurit e mi. Mësi jesë mangë se jetë marakat i djallet, për atë telefonës e dikush atje. A, kemi telefonat, apo? Me atë e nënkuadrojmë, selamu alaikum. Selamu alaikum, së duke dështaj telefonat, ha? Po, hëgjë. Pra, rani është në Ramazan, mësë me punu. Rani është në Ramazan, do të vëgjësohën mëslimën, të obla. Dhe kanë filluar dhe i ridiko të vëgjësohët kë popullë. Dohet me vëgjësu, nuk është marrë me thanje mësliman, nuk është marrë me krenuqje mësliman, nuk jena sistemin komunistitist, enverist, 50 djetë ka shkuaja. Po ju njerës, mësë bani barjera për së randë di, se si krynë punë, ja shëhni vetë shirë, hari se shë kurgjo, do këtu që pja shë harin, se për ngritë është një shkallë manal dikune, për të rejshpinë ndikushe, ku ta dijune, por nuk ja shë harin në fatë gjatë. Për pëshef identitetin tonë, për pëshef që unë jemë mëslimar dhe ima gjiru shumë, e të rëgëm të mu me qka ekspozorësh, me qka krenohësh, nëse nuk krenohësh me atë qka është, në është rajta për ty. Pra, jemë mëslimar, vëllë dhe sallë Ramazan. Kemi telefonatën, për në ka dojnë njerë. Selamu alaikum. Nëse po dëgjohë me telefonatë, urnoni. Pa. Selamu alaikum.
Selam aleyküm. Aleyküm selam, vurdu ne? Po? Alo? Po, po, dëgjoj, vurdu ne me pyetjen. Së duket linja dopt, është nuk po dëgjohet edhe as mirë. Regjia, së duket të shtoja, po? Mirë, Rogjë. Ku e lam? E lam se shë... Muslimën do të vëdjësohen të mbyllin lokalet, veçantia të ushqimore, gjantitës. Po, mirë, ka rase që pronari nuk ka zhvërë, nuk falet. Kamereri në këtë rase të është besimtar. A, është pozit shumë të fështirë, kamari. Do të mundohet të ngratë me lipë përshem, qoftë dhe miksore, qoftë vjetore, këta dion, zote ale toftë. Është një pozit shumë e randë, më dhimin ata djemë shumë, shumë dhimë e shpirtë. Tjenë shumë djemë të tilë, nuk ka një e dë, ka me cindra, gjitha ndene për Kosovë, me mija pëse ja, me mija ka, zotja u letoftë i Arabi. Ky kamerire dhe shumë të tjerë që punojnë për markete, markete dalën. Shpesh pysin, a i dupsot të gjërimi tyra po jo, me qënë sa i agjeru shumë, ka me shqit bjetë ose. Markeja, kështë nuk i dupsot të gjërimi. Kështë nuk dëpësot agjerimi, shërbi dikujna me hëmë. Po shumë markete ku të banë hësopin, du të edhe alkoholi me mëllugarit. Jo, dalën pak markete. Markete pak dalën prej restoraneve, me gjithate. Sepse markete... Ku është dalimi? Jo është dalimi, sepse 95-7% artikove, 98% jenë halal. Në markete. Një pakicë është. Ndërsa, po, ndërsa në restoran... Gjitha u linë, ka njëherë alkohole, në kryë vendë alkohole, atmosfera është harandë. Në thatë në Ramazanë dhe hëllolli që është me pi bërë. Po, bërë harandë. Mirë, kemi një pytje tjetër që prapë ka të bëjmë agjërimit të makijazha dhe veshjet e themrave, po motrave që agjërojnë. Thëtë ku i shohë me është që di se si vishën dërka që këni agjërojnë. Qashtë, qashtë. Kemi telefonat njëherë, nëse po dëgjohet, selam aleikum. Po telefonata? Apo dëgjohemi? Alo, urnoni? Alo. Po, urnoni? Alo. Ju dëgjojmë, urnoni me pytja nëse puna dëgjojnë ju neve. A banë me dëgjuhë kuron jasen për tretin. Mirë, pytja është të qartë, falem dirit për telefonatën, sënamu aleikum. A banë me kuron namazar. Pytja? Baj. Baj? Namazar. Po, mirë. Falem dhejët, motër për telefonatën, selamu aleikum. Atër, përmbesme tek makijazhe dhe veshja disa motrave që nëse shohë me fatekesh është që di, për me një anë agjerojnë. A ndikonë edhe këtë tek dëpsimi agjerimit të tyra, apo në qenë se anë atjetë që nuk agjerojnë, të qysh me agjerojnë, ku qysh ka po vanë, qysh vishet këtë agjerimi saj. E pa kapshme, e pa legjekshme, është qaqë. Kontrasti malë është mes këtyre ligjërave sa që është vërtet vështirë për ta akceptuar. Qysh bëhet një femër muslimane, qëhet sëfer, agjiran, ka mundësi edhe falet dhe veshet në mënyrën më provokuset të mundshme. Mënyrën më provokuset më të shme. Që shbate e mesele. Kjo është tanë vitin, tanë kohën, por me thekst të veçantë në muaj në shajtë Ramazan. Vetëm se edhe kjo ndodhë. Edhe kjo ndodhë. Pra, që ka së ndodhë këtë dynja? Një dhëtë që kemi të rëfëna prapë, nëse me lënë, dhe ta inkadrojmë, inshalla, alo? Po, telefonata, apo dëgjohemi? Alo, dëgjohemi? Urnani? Alo? Po, një mama. Një mama. E dishtë me e bo një pitje hodës për një jasën me kënua për sonit të vdekur, a është të mirë përse asha andër? Një jasën për sonit të vdekur? Po. Mirë, pytje tjetër a ke? Në?
Mirë, falenderit për telefonatën, fatikisht edhe motra më erdhi pyetje. Po, njëjta pyetje ishte. Apo pra, vetëm pak tek kthejm pyetjen më hershëm që kem. Veshje provokuese sa të dush, ekstreme. Që di puna e ty në sa të dush. Unë një sene di se punë të mirë nuk i kanë të Zoti. Të të femra të cilat i provokojnë moshkujt, respektivisht vishen me veshje ekstreme. Veshje provokuese. Nanë tjetër, pastaj agjerojnë. E pastaj, që ka bëhet me agjerimin e tyre 20 din, por, agjerimin ato nuk bëhet me ndërprejë. Duhet me vazhdo. Duhet me vazhdo, mutrat pa qare. Agjerimin e dëpsojnë, sigurisht, sepse çdo gjëna e dëpsen agjerimin, por nuk e prish agjerimin. Ramazani është koha më e mirë për më pëndu motrat. Për më pëndu, është që di, edhe nëse një motër e ka vështirë ta bindë vetën për të mbuluar, apo ka vështirë për ta bindë rrethin, sepse ka presion shumë të malë, ku ta dim për farshka që është për mire, ka vështirë, dhe veshtesha të gjana, a ka vështirë të ikë provokimit të mashkive, nuk e ka vështirë, minimumi më si provokon njerëzit. Më si provokon njerëzit. E mashkojt, dohet t'i ullin si të poshtë të vla, sepse ne ke manu një zaman ku një mashkojt ashtë dhëtë me ullin si të poshtë. Në gjithmonë ka qenë, femrat e ka nullë shikimin poshtë, edhe mashkojt. Se njëta dispozit dhe për ty partë, Allah për dy partë ka thanë, le të ullin shikimin poshtë. Por e që ka qenë tradit të këne gjithmonë femrat e ka nullë shikimin poshtë. Gjithmonë femrat e ka nikur provokimit, ta shte kondër ta. Andaj djemë të Zotje për coftë, edhe të më rruë, me pas parasysh provokimeve, me rruë të agjerimi, sepse për rrinë për hangore për pi, e me në hupë se vapje, së takë fërla nuk ja vlenë, po. Miro, shpesh shumë dëgjojmë njerës që tonë, unë nuk falem, ose në këtë rast, unë nuk agjeroj qënë si filanë, si filanë, që ka banë dhe agjeronë, se falem. Ja, s'ke punë me ta, ajo është cytje... Qëpar këshile këshia për këtë personë? Ajo është cytje e shejtanit, malkuar intrigë e shejtanit. I njejta gjë përdoret, e njejta metod përdoret edhe për në gjami. Nuk shënë në gjami, sepse filanë i plaki ka shti me gjë në saftë parë. Filanë plaki së tëtë me vladë në vetë është saftë parë, përshke për falëna me ta. Ti nuk shkën për plakun, asë për plaken. Për të shkën për vetë i për shpirtin tënë, i për gjithë zotit tënë. Për të thuj, mund nuk për më shkoj, s'për më le dreqi me shku më ka lidhë, raktak me ka lidhë, dy kam dreqi, e s'për më le me shku në gjami, e pjallja anë atë safit pare, safit dytë. Një të nxha, në përmëj me agjerua, sepse për pritej me agjerua burë, për këmë qeftan ditë e migatë cigare, kafe, këta dionë, e përmëllona me rajtë zotin atje, për thamë pëse për agjerën filane, filane nuk agjerajune. Nuk ke punë me kërkan. Krejt dënjaja me hëngë Ramazanin, ti dohet me majtë. Krejt dënjaja me u tranu, ti e ti më tranu më të bashkan. Krejt dënjaja me u gjvesh, me thanë, jo t'y. Asë si më dërzua. Jo, t'lutëm, jo t'y, nuk më gjvesh në anë. Krejt dënjaja me mëhu Allah, më bëa të ista, që shësënej ke komunizmi, të të më thonë, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rruna zët, rruna zët, rruna zët. Të lutëm. Të në sprova njerës, kalene për to, burrat e mirë, nuk binë viktim e njerësve, e faktorë tjerë. Ata e në të lidhën me Allahun azze o gjellë. Se punë agjerimi, punë namazi, punë bëlese, punë deri, punë harami, punë halal, muslimon t'i di në vla. Janë qartë ato. Po qartë në këto. Ti cilën do muslimon mërë, ndash këtë që më disë kraljeve, ndash më disë kremlini, ndash që më disë pekini, ndash ku dush këtë dënja, a i do të këtë parasysh, se me vete, me mendjen e vetë, me zemrën e vetë, e bartë edhe dinin islam. Andaj, do të agjerej Ramazanin, do të arruj moralin, do të iki harameve, do të falin namazin. Po kryu meselja, qka dalan, dalan sepse është fikal vetën, i vetëmi midis kraljeve, i vetëmi midis kremlini, i vetëmi midis atë e midis pekini, tazam. Dhe nuk mund në shkon gjami, nuk mund
nuk mundet ku dijone publikisht ku me ditë sa, sepse tutet provokimeve të njerëzve, të ekstremistave, racistave, tjere, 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 por Ramazan e manë, vëdës Beogradi, sa mësliman ka që majnë Beograd Ramazanën sëtë, e ka majtë në kodë komunizmet. Hoq, kemi parë të fundit që edhe në Pekin dhe në Kin, po agjerojnë dhe mandje edhe nga pështetit, për ishtin me zëtë me pysh agjerimin. Po ishtin, sepse pështetit kinez është pështet komunist. Pështetit kinez është pështet komunist. Ma dhe sot në rritë sociale ka qërkullu që pështetit me alkoholi ka detyru me pysh agjerimin. Detyru me pysh, sepse është pështet zëllumqarë, kriminell. Allah ja dha është hakun, e këmi ja dha zëti hakun. Do të dalën ne problemet tona me të atyre, atje, është diferent shumë madhe. Ne jena në hajrë të madhe, neve në kanë ndërru zëti shumë. Se përket atyre që nuk po agjërojnë? Neve në kanë ndërru zëti shumë, në kanë ndërru Allah të mira të zëti të këne janë të shumë ta, por ne jena jasilu në belatëve të vetës tonë. Na, sepse këtë të mira që ne ka dhënë Allahu, nuk ja atribojmë kryusit tonë, nuk e falendrojmë kryusin tonë. Allahu pasaj nuk ne ka dhënë neve pavarësin për me vijë dhe shtetin, lutem. Për në ka dhanë pavarësi, në ka prua Allahu këtë liri dhe këtë të mira për me pënu na. E me që për para lehu, me rritë me përcu shtetin, e mi bë konkurencë, shteteve të përëndimit të lindjes atje, mi bë konkurencë o vla, mi bë konkurencë, konkurencë në teknologjien, konkurencë në përsime, konkurencë në ekonomije, konkurencë në biznesën, konkurencë mi bë, sepse të me pënu në 24 orë, për shtetanën. Edhe kjo rast i Pekinit përna bjen një shembol në Kosovë që ka ndodhë që unë e di në shatin tim që arsimtarët i kanë detyru në zonësat me pi ose me mundi qka. Po, kje ka qenë gjatë kohë shumë. Edhe shpesh lindë pytje nga tanë që qka të bëjmë atë gjerim, do më thonë sepse ta kërë në hongër ose kanë pi pa dëshirë në tyre. Këtë rast edhe këta ndërëzit tanë në Kinë. Po, në shëqenë e se prishët atë gjerimi me imponim të dohet me plët Agjërimi me harrejs, ushqimi me harrejs, ushqimi me imponim, nuk vlen. Pra, nuk merët pra syshtë të zoti. Bilijojë të më kaqë, por me imponim me dhunë, edhe më kryquë, më pakëzohë, me bo ndo një vepër që është kontrashtim me parimet islam, me fyje pejgamberin, me fyje zotin, astagfirullah, me fyje Koranin, nuk merët pra syshtë, sepse është imponim. Por ka imponime të dy loje, imponim i randë dhe imponim i lehtë. Imponim i lehtë të përshamë ku të apë një shëplakë. Bëmë sabërë. Jela, me dy shëplakë, asë njetë se kam me prishë Ramazanin. Mirë po me bëmë e zirë thiken, se kur qëtë nikt runa zëtë me vlëzërë tana për Bosnia tje. Po, dhe i rëzikohet mbytjes, dëmtimit serjaz, gjëmtimit të pjesëve të trupit, dajakët paduru shumë. Kjo është imponim i randë, imponim i randë nuk shkruhet të zërë të gjëna. Nuk atërën telefonatë, selamu aleykum. Alo? Alo? Por, nani? Përshëndetje. Përshëndetje. Selamu aleykum për jube. Aleykum, selam. Për hozën ndëruar dhe imë zëfër. Por, nani me përshëndetje. Për hozën është dalu me... Apo pranos lutja para i statit, edhe qka thënë me po andër para dhëse të natëm të fshije. Si, është andra? Mirë, iku telefonata se duket, në pytin e pora për të qartë. Përvazhdojmë me pytin dhe po... Po, shka këthejmë të pytin, se të bënë kalablak. Mirë, apo në kënu jasen për vdekur. Jasen për vdekur, sa arë kemi thënë, Allah i ndërruf, dhe që është në gjenet. Lezeni Koran për shpjetin e ju, lezeni Koran për veti, o, mësliman, Korani ka zbritor për të gjallë e jo për të vdekur. Edhe e mëtëra më duqë që ta lejot me shkur në banjë. Në banjë, dimë, të ashtë përgjigjen, po, në Ramazan. Lezeni Koran për të gjallë, lezeni Koran për veti, lezeni Koran për veti, sepse Koran është një thesar i madhë, thesar për nga vlerat, thesar për nga ushqimi shpirtëror, thesar për nga sevapi i madhë, nuk ka qmim që pagun lezimin e Koranit, me që antin muajnë Ramazan, muajnë që ka zbrit Korani. Lezën e Koran, mësën e me lezu Koran, sa e këqeni dhe seriale, dhe filme, dhe këta dio në hëpni kohë katë, mësën e me lezu Koran, o, mësliman, se ku o Korani, ku lezimi Koranit është bereqet, është rahmeti Zotit, është razia Allah, o ta zë u gjelë,
لذا قرآن بان قرآن حاتمه كور تابوش قرآن حاتمه ايشان دور اذا لوت الله عز وجل پر بابا پر نانا پر جالا پر وديك ونكشتو مرال عمر بن عاصي الله فاس مشروار سارك ابو قرآن حاتمه كابو قرآن اتاكم بو قرآن صحابت حاتمه شبهش شبهش ان 3 دت ان 7 دت ان 10 دت كان ثان مكسيموم ان يموي دت كان جوز نديتيه پر يون 20 دت سيگوت نازو لوتم Kër ka bo Korane hatme, kam redh djemë të nipa të thmine, ka thonë bëne amen se pe lutë të Zotin, bëne amen se pe lutë më Allahon. Dhe gjithmonë kam bo doa, kam bo amen pas se përfëndimit të hatmeve, hatmes, me lutë Allahon tani. Për nëhënë të anë të dekne, për babën të dekne, kone kështu më ra. Kjo është më e mira, ndërsa onë e kam në zetë të repenzirë është në gjepë, për tjepi të ju e fendi, dhe këna ma njesin për nanën i ju e tybe. As pare më shkurojt sadak, as qaj Koran, nuk është ka në anës të anë për babes, edhe asën si kam halal në marë parët. Kjo këtë të më thamë. Kjo këtë, bidatë kjo punë, këtë kjo. Kështu kërko është kjo dynja pej ulemave, nuk ka thanë që është. Kjo bidatë i vanë shumë, fëkër Allah ki madhë, gjendje në ranë ekonomike, i ka detyruar disa të parë tonë, Allah i pas të falë, Allah i pas të falë, që në përmjet hatmeve me pare tjere tjere, me marë me të rohë rizkë. Për ndryshe, asë njëherë. Për me shku në bajnë Ramazan nuk prish punë, farës prish punë, me shku në bajnë Ramazan. Vetëm se që ashtë kanë në bajnë Ramazan, rrunu, o shalë rrunë nëse zhytë një bazen apo në kada, këta di unë kullahën atje, rrunu më stihin ujtë në gojë, pra derin fëtheni, s'ka behane, s'ka, sen s'pengën në bajnë me shku në bajnë, sen s'pengën, kur gjë, me shku në bajnë, me najtë, Qëmë këllëkat, ako dhe qëmë beja, dikon, s'ka behane. Mirë, kemi telefonat prakë. Selamu alaikum. Nëse po dëgjohme telefonat, a urnoni? Selamu alaikum. Aleikum, selam. Dhe i sa vërbon, dhe pytje, rrëfpunës shmishë. Po? Unë është që, do, o gjëllo, po thonë që, Mishë, për shumëll, është halal, dhe mishë në shumëll në për këto, elkosa, viva, do përtojnë që është haram. E ku përbënë e lakë me mësë vlasnisë, për citojnë hadithën e përgamerit e rëtëram që ka thonë lënë për namazit të shafer, dhe omerë bënë hatabit që ka thonë, a që ka lënë namazit në kohitë në islam. E tashë, deshë në vënë i pyte për hëgjën, Në për këtu e lëkosa, me zivat, për shamëll këtasin na nuk e dina, ka sopën e tyve, a bëm dhe fjela a ju. Tama. A në lëjët në me hongër mishin e tyve. E qartë është pytja vlajt dashur, falim derit për telefonatën, selamu alaikum. Po hëgjë, pytja ishte shumë e qartë, po. Sharot e pak, të shëndë gjëve më mirë. Pa, kë vlajt pytja dhe vëndë që është në mishit, disa gjallarë thojnë halal, disa haram. Mishin që blet në Viva, Elkos... Ku prejet kë? E tash kë thot që ata në Vlaznikë kërë bisedojnë, disa thotin që... Ku therët, ku therët mishin? Ku therët mishin? Nëse kuptova kë për thot, pa pretendon se mishin therën e përmetyjnë e për kompanive. Pa. Këtu kompani e therën kanë thërtore edhe therën mishin vetë. E tash ata nëse nuk e formë namazën e... Pa, nëse therët mishin Kosovë, mishin hane. Në Kosovë njerëzit janë besimtarë. Ja janë katolikë, ja janë sërbë, ortodoksë, ja janë muslimanë. Në Kosovë, edhe shtë liderë të unë politikës, për përmeni e hemnat, me shkubit në katër si që ka jethët muslimanë. Jeshtë të kamerës. Po, po që për tutët për kamerës, për heqë, për që ashtë të kamerës. Jeshtë të kamerës, thëtë jam muslimanë. Dhe vetë pakti që 95.7% janë deklaruar se janë mëslimën, janë me kuptu se kërkush me zërë që ka shti. Ska pasim për një më të, kanë thani janë mëslimën. Dhe ai që thot, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, që besën ditën e gjikimit, e besën Zotin haq, ditën e gjikimit haq, Koranin haq, me libra tjera të shajta, pejgamber të Zotit haq, me laqit të Zotit haq, kadan dhe kaderën, Pejtina mishin hane. Dhe ka që ta që hadithi... Pejtina mishin hane. E qartë. Pejtina mishin hane.
Nëse thujmë thjesht hala, nëse një thërtar, shtëm pështin, ose shtatë thërtar që thirën kurban, ose, po, e thirën me bismillah, ose dhe më zbo bismillah, në zemër e ka bismillah se jam musliman, është musliman, deklarot që musliman, e thirën, mishin ha, mishin e tina ha, nuk mund të marrëm në atë fetfan tjetër që se nën kjo ndëruari, se për që ashtu të dhe anë mishit, veç bërë shahadet salavat, që i duhet për mesh, mo, e jo, jaron jam, jo ty. Allahu nuk në ngarkan më shumë se sa që mund e bartë, mishin ha. E nëse, e din të qarë që është ateist, është pagan, i dhujtar, politeist, që thuj që është dush, është me cili tjetër. Po, në këtë Kosovën, a bojnë mimi vetë, a zbojnë që janë ateista. Në këtë Kosovën, nimi, dimi vetë zbojnë. Ja dhe tana, shta nuk qëllojnë thërtarë. Të e ndëmësu sa dë ka pak të se kishe që adina pak të emancipuar, ka pak dë. Të rallën ata, elhamdhe. Po, edhe ata, pasha zotin, thët jam ateist, se kur të rrëk tuta, e kur të rrëk bëllime, ka me thonë, o, zëtë ku jeti. Letë pësile, po, deklarojt atë e istë, po. Mirë është momenti për një pauzë dhe pastaj i këthemi në studi, për të vazhdu me pjesën e dytë të këti emisionit që ndranë me ne. Të ndëruar shikuesi, rikthehemi në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndriçuar me profesor doktor Shevçet Krasniqin. Pra siç e dini, tash mund të bëni pjesë e këtij emisioni edhe përmes linjës telefonike, pra drejt për së drejti. Me sa duket kemi telefonat më njëherë, mund ta inkuadrojmë inshallah. Selam aleikum. Selam aleikum. Aleikum selam. Jam një vajzë 30-vjeçare. Argjëroja më fali namaz. Dhe i sa më bëhë një pytje o gjësë në beruar, dhe për që se trasmiten. Po? I sa pas dëshirë me ditë për qasin e imam e diot, kë nuk ma ka përmën asë njëherë, disa fëshoj shkurte me. Mirë, faleminderit për telefonatën. Selamu alaikum. Që për thëtë? Kjo tha jam një vajzë 11 apo 13 vjeçare dhe nuk ka folë për imam Mehdiun, nëse ka mësi pak fjallë. Imam Mehdiun, në shumë. Por o që kemi njerë, mësim besim bësh një vlafa lutja para iftarit. Po, bismillahirrahmanirrahim, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, kur fletë për agjerim, në mesa saj që ka fletë, e cek edhe të se agjeru se ka një dua cilë nuk thehet mrapa të kiftarit, të ku eftarit. Agjeru se ka një dua e cilë nuk thehet mrapa e ndë fitrihi kur bën iftar. Për atë arsye, gjithmonë muslimën djetart, ngrime djetart, mahzëllart, i kanë mësue gjematin, që kur të afrohet koha e iftarit, më ullë të tanë në sofer, jemë angazhu me mahabet e thashëthërë tjere, tashtë telefon, por me që durët, e me lutë Allahun, se cili për halët, dertet, nevojat e veta. Sepse, është shumë afer më të pranohet doaja. Shumë afer më të pranohet doaja. E është mirë që se cili prej neshë, mënu me shfrytëzohë kohën e iftarit se kohë jashtë zakonisht të fryqme, të vëllëqme për me bo dua. Ata të cilët kanë brenga, kanë të lashe, kanë mërzi, ata të cilët kanë ngarkesa psikike, ngark trauma, kanë stres, kanë presion të ndryshëm. Ata të cilët kanë fukar Allah anë kohën, ata të cilët nuk kanë fëmi, të të cilët dojnë djemë, nuk kanë djemë, për kanë vajza, të cilët kanë nevoj për martes, të cilët kanë nevoj për me hinë punë, të cilët janë smutë, kanë halët dërte, se cilë halët dërte në vetë,
me paracit madhe të Allah në kohën e iftarit. Sepsa diket që bije, ke i bije se kërse o zëtë, unë e për ty, bona keqa më thati. Ti më tha mua që unë tret natës, në dët natës, edhe hasë e fërë për mu, unë qova. Ti më tha mua fale sabajnë, unë e fala. Ti më tha mua rëpa hungre papi të në ditën, pa mërë se shta zhega fëtëft, unë e nejta, unë a gjërova. Edhe tash, ti më tha mua më zbëj fëtar, pa përëndu djeli, unë e ja jem ullë në prakt i fëtarit, jem unë, sa përse në kemë unë, unë i kësha hungre, më t'i kësha fshikë të që kam përpara, pa për hatër tënë, dhe e sa të thërë të zanë, nuk përha nuk përpi, pra unë keqë të përbëj për ty, andaj zëtë jem të bëne për mu që ta. Unë për te, për të lësë, me ma plësu këtë dëshirë, me ma largu këtë brengë, me ma largu këtë telashe, e kështë të më radhë. Sepse ti përbën për Allahun, e Allahu bën për ty të bare kjo të ala. Zëtën, a i vetë në ka thonë të bare kjo të ala, që lutnëm, lutnëm i përgjigjem. Pra është kohë mirë me lutë Allah në kohën iftarit, po. Motra, pyti për imam Hedijun, të pak fjallë që s'ki folë. Për imam Hedijun kam folë, në po në radio, ndo është ta kem folë, në s'kem folë, të kem folë në radio, kësë o në lirë. Po, kemi folë në radio, që është ja. Edhe kemi thonë se, me Hediju është prej shenjave, prej 10 shenjave të mëdha të kiametit. Ardhja e me Hedijut, respektive shfaqja e ti në në shesh, dhe udhëheqja e ti popullin, ymetin, mëslimon, bashkimin e mëslimon e udhëheqjen, është shenja e parë për shenjave të mëdha të kiametit, e pas taj vije Isa a.s. për dire sa është Mehdiu gjallë, vije Isa, dhe kur vije Isa, Isa më rëndorë frajtë të pushtetit, Mehdiu bëhet pasus, dhe kështë më radhë vijë shenja tjera. Po. Mi e thëtë, pytja radhës, kam dëgju për një hoxhë që nëse punën do një punë të ranë, për shambull, thëtë nëse ke kumbaja se diçka që punën punë të ranë, mund është mos me agjëru. Thëtë, sa ka argument kjo që ka thënë? Jo, nuk ka argument. Nuk ka argument. Në vje keqë, por nuk bënë me folë pa dije, kush do të qoftë. Sepse i mërë me letin qafë. Me thonë dikujna, ha gjerimi se e lodhë, dhe me thonë, e në nëshkruve të nëmën zotit, sa e se ka bërqë. Dhe morëm i si për ti përgjësin e tina. Dhe në ditë kja metit ti kemë pytë. Para zotit. Pse edhe njerit këtë fetfa? Ti thu, ja dhe është sepse kjo është lodhë. Që ka bo që lodhë? Ka punu të nditën. Që tërsen që ka bo? Ka prashit. Që tërsen që ka bo? Ose ka kur kombaj, a tha kombaj? Ha. Ka punu me kombaj. Ha. Ha. Do me thonë, krejt ata burra mashin këtë dënja, që ka punu me prashitin, e që ka kur në kësitin, e që ka fshin me kombaj, e që apunojnë detentari, e që apunojnë në rrugë në asfalt, e që apunojnë punë fushës, krejt këta, për dëfë ka me honë Ramazani jenë. Kush për jetë, dë gratë që kërjeta, edhe dë pleqë. Edhe pleqë gjusë atani nuk mujnë me agjerue, a i garë pa me ditë zotit ta. A i garë nuk bëhet me ditë zotit, o vla, kjo është a i garë. Me ditë të Allahot, a i garë nuk ka. Kërkun këtë dënja nuk shkruun, kërkun këtë dënja, mëse ledhë me lipë. Se përnën të në kombaj, e përnën punë të fushës, të lejë e ty me hungë Ramazanin. Një hoqë kemi të telefonatë. Lejët me sjellë, ka sërëjmë të. Po. Punë e kombajt, pleshtë tonë, vlaznit tonë, kemi në zanë edhe na, sepse ke punë nuk është qenimi vjetë, me kombaj, për dhe ta qakë së kam punu punë të dhe më të rana më heret, Allah i ndërëvët, a kanë pështu gjak? Po, edhe nuk e kanë prishur. Pastaj, që kanë hungra ta për sëfer? Bëke ufull. Ose bëke thot, edhe se një. Me kusht e ekstreme minimale, për nga ushqimi. Edhe nuk e ndërëzuar. Edhe nuk e ndërëzuar. Po edhe sa do vla, të i kjeset djem, të kneset flat dësht, po edhe për tjetë vapë.
Kje djemë të cilët punojnë, dërëtarina për kolme në për, shkërijen, shkërijet për vapes, i hup 7, 8, 9, 10 kg, por nuk e prish. Nuk e prish, Allah. Betet besnik. Betet besnik. Është e vërtet se nga një herë trupi njëriut është më indishëm. Qa të thëtë këte? Unë të dytjena dalë pun, jena pun të fushës, pun dërëmtari, pun kombaj, prapë këthejmë të kombaja, të dytë. Dytë nga hua një sofer së fërë, një sofer iftarë, një të në punë kena, por imuniteti jem, trupi jem, është më i dëpsa jyti, mirë. Dhe gjatë ditës, drekë, në qenik, prak shamit, pazreke, mu më të rravën si dhe du më rëzu, dhe pra gotë dhe më ratë fiktë. Nëse mua është prak më mërat fikt, mua, në këtë rast e prishe. Por kjo ndodhë një ditë. Të një e sërmen, prapë të më qënë së fërë. Prapë më qënë së fërë. Sepse të një e sërmen ka mundësi me abëzot e forë dhe se mi heqë. Pra këmë punu punë të rana një mujë ditë, ndoshtë tam dëtëru me prish një ditë. Edhe ta gjatë agjerimit, jo mësë më qënë së fërë heqë. Të një e të nxja, këta që kanë smundje, Të zonë ka tensione, ka shqeqere, ka smundje të rana. Dhe nuk është të sigurt që më në mërinë iftarin pa përdojnë do një medikament. Nuk është të sigurt. Po për dire sa nuk është të sigurt, për ka dëshime, dhe të më qënë si fërë, dhe të më njësë me agjeru. E nëse hip tensioni shumëru në zëtë, 160, 180, 200 hip tensioni, a je matë, që ofte 10 minuta për iftarit, dhe të më prishë Allah. A shqeqeri ngritët a bjenët me prish. Por kënë nuk da të thëtë keqë mësme qënë se fërhet qaj. Një të nxatë e punë e fushës atje. Në nuk jem t'ja rëndu njerëzve amad, jem t'ja vletu njerëzve. Jem në dispozita dinit zotit. Sepsa dhe qëka e bjenë, kemi thotë dikujna, ta që përin këmboja, mos t'a gjerojnë, ta më në punë, valha. Mjo që kemi telefonat, më sa duke dhe po. Selamu alaikum. Aleikum, selamu. Por, nëni? Desha me pytë, një pytë, një apo dy pytë që hoqët në dërëmë. Po? Desha me pytë një atë për vajzat, a e preferume me shku me falë sabajnë në gjami, edhe mas gjamiës po bojnë hatë me koran derin 5 ose në 6 ora. Vajzat? Edhe kam edhe një pytje tjetër për hoqën. Po? Tash ka arë një kod, disa njerës po thujnë, nuk po mujna me agjeru, po prepaguina me pare. E që është ka orë koha që është përshijet, e ki parën, e ki gjenetin, disa për thujnë. E po du me ditë që të duja hojë në dërinë. Ate, selam aleikum. Allah e trujtë, jo pasha zotin. Jo, Allah, gjenet e parën nuk blehet. Se me kanë ashto, këtë pasunikat këshën shku në gjenet e fukarat gjenem. E jaja. Jo, Allah, me parë e blenë votën, e blenë pozitën, E blenë pështetën këtë dënja. Si që është banë normalit tash? Po, e blenë shumë senë këtë dënja me pare. Për dënja, për anë dënjas. Blenë aeroplanë, blenë anijenë, ta blenë, ta blenë, këtë kësion të blenë pare. Këtë kësion të blenë me pare. Në shtetë ta blenë me pare. Se të përja është ta. Por gjenetën së në blenë. Gjenetën së në blenë. Letë meselët e. Me pasin ideja se bënë pagur Ramazan me pare, pasunikat kur nuk ishë pas nevoj me agjeru. Në pasjen ideja se haqje më në kryu me pare, bedel. Pasunikat nuk shumë pas nëve me shkue, me veshë i hramate, më ndirëse, më lodhën atë kalëblak, më sirën të avafe, kur nuk shumë shku. Por, nuk pranohet. Këta në dëshmi që me pare së mundesh me... Jo, të lutëm, jo, Allah në gjënë qoftë. Jo, pasha zotë, do të më lodhë me agjeru. Kryu me selja. Kjo lafa që është bashkë përhejtë, më thamë me pagu agjerimin. Ja, me pagua gjerimin, me pagua gjerimin nëse njeriu... Për shama nuk kam dëgju rast që të përrej Sloveni kam pun të ranë dhe paguj. A gjerimin nuk a gjerën. Ja, nuk kam dëgju dhe rast të shambo. Të ke dëgju pa nuk pranohet ashtu. Dosha kjo lau këtë pat... Nuk pranohet ashtu, që që a gjerimin e pagun një person i cili. Basë këtë punë e pagim të a gjerimit. Është i shtyrë në plak, apo plak, është shtyrë në moshë. Agjerimi rëzën. Se në agjeran? Se në plak e hënë pak. Unë të veçpejtë, s'ka takatë, s'ka imunitetë, rëzëhet.
dhe ton ditë me nejtë ka pak të amore të pi. Ska të katë. Në kam dhe një medhe qëtë popullë. Shka e aj? Po, aj e hanë. Po mirë, kur e kam penzion aj? Kur? Andaj e pagur me pare. I dyti, përsyet e do me kryterit, ka qimë të në kemë rëndësi me kryt. Profesioni dytë, personi dytë, nëse është një smundje e randë kronike, nga e cila nuk shpresën që përshërohesh, për shambull, smundet kancerit Allahu na ruajt. Smund kancerit e cila është avancu shumë, se ka smund kancerit që janë qeta. Janë qeta. Po në përgjësi janë përshërohshme. Po smund kancerit që janë të avancuara, pra është terapi të randë. Ka hy fazë të randë, ka hecë për para, smundja. Dhe e nuk pritet me më përmirësu. Nuk pritet. Personi tjilë e paguar. Për ndryshë personat e tjirë, pse i ulltarë, pse i smut ke qëllu, pse gryja ka lidhë në Ramazan, pse ti e bëha paracemë të Ramazanit, e tjirë, e haqëran, ose pse ke punë trauma, që thaja atje. Këto nuk e në rejë, nuk e në nërësujë asë një mësë me pagu Ramazan, mësë me gjyru Ramazanin. E këmë fjallën, kjerë e fundë mësë me gjyru para të tjirat, me pagu asë njerë, por e agjerojnë kur vjetë dita ma shkohërt. Agjerojnë dimnit. Mirë, nëse kemi telefonat, selamu aleikum. Apo të gjohme telefonat, ha? Po, urnani? Ama? Po, urnani? Ama, selamu aleikum. Aleikum, selam. Mi... Po kanë një dy pytje për huzën një do. Urnoni me pytjet? I kam 4 vojza, e s'kam djoj. A dohet me, ashtë ma mirë me shku me shkru të huzën, a mi u lutë zotët dhe, a qysh edhe qysh, a i buhë sa bullë vojzave që janë me cikel mëjore, me minu, a mos me minu. Mirë, falem dhejt për telefonatën, pytjet janë qarta, selamu aleikum. Femra cila është në mujore të saj, e ka hra me hëgjeru. E ka hra me hëgjeru, po e për seris. Motra tona, nanat tona, në kohën e komunizmit, po edhe me heret, kanë hëgjeruar tanë mujnë Ramazan, pa mërësisht për mëshmeve të sajna, apo tyre që i kanë pasur. Gjanë që kanë bëhë gjëna, është haram. Dhe le që kanë bëhë haram, që kanë agjeruhe gjatë asaj periude, por harami tjetër është sepse nuk i kanë bëhë kaza ato dit. Pra, për shdo vit, për shdo Ramazan, ju kanë mejtë ka 5-7 dit, edhe për 30-50-70 vjetë, jenë mledhë, edhe jenë bëhë shumë dit. Nuk i kanë kompenzuar. Zotua pas të falë. Ku është fajë? Unë nuk e di, po nisen e di, se bileti jo gjithmon ka pasë agjelar. Edhe agjelar të fort. Kosova nuk ka qenë për agjelar. Ska qenë pëtu nga mos dhja? Pa mirë dhe tash, kanë me instifiku dhe kanë me fajsu këto. Që është bëhet në një shëqëri, mëslimane, më spikuptu femra se e ka haram me agjeru kër është gjatë për mëshme të sajnë, që është bëhat ke meselje. Ka mënë si ke bëhat në një vend ku e ka pranu islamin në përmjet do një libri, në përmjet ku dijune, në një kontakti, një ofë në parimet e fes, pas taj kaq. Oshtë tjeshtë në një ratë kufizun. Kufizun, dërsa në Kosovën tonë, në Balkan, që 500 jetë feja. Sa gjeneratën që 500 vjetë. Masë këtu e motra tona se kanë haram e agjeru, ke punë është që di. Pra haram e kam e agjeru. Haram e kam e agjeru. E për punë do asë për djallë, Allahot falë djallë, inshallah Allahot gëzëm ty me djallë e motrat me vla. Kër thash pak me heret këpë për iftar me bëtë doan, o në dhe këte e cika. Bënë doan këtë iftar, leha gjëllartë, leha e malijet, Allahon gjënit, ha e malija nuk cilë dhe vladë. Lëtë Allahën e madhruar në kohë të iftarit, lëtë Allahën e madhruar në kohë të sifyrit, lëtë Allahën e madhruar në maznate, në taravi, lëtë Allahën, azzë o gjellë gjatë, lëtë o zëtë i të ke bëllë,
Më falë mua e vladja, rabbe lalemit, hajret, më falë në djallë, e një vla këti në qikave të mija, falë e një vla, më selmi, le qika pa vla, lëtë Allahun, në koftë hajrë, Allahot falë, e nuk dihet, zote diku a hajri, të varë kjo të ala. Pytja e rëllës ishte e thëtë, është bon tradit vazhdat me shku me falë namazën e sabon gjami, pastaj... Femrat po me lezu Koran, nëse femrat shkojnë gjami, e lezojnë falë namazë dhe lezojnë Koran, bohën femra më lidhen bashkë, kjo është në regullë, kjo është shumë në regullë. Ndërsa, veç me shku me falë namazën e sabahot, e më këthi të shpia, prapt halalë ka, të lejuar, por gjithsesi me mirë për to është me falë në shtëpi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, mëse ndalënë bijat, mëse ndalënë rëbneshat e Zotit, la të vënoj ma Allah, mësa gjithë Allah, mëse ndalënë rëbneshat e Zotit prej gjamiave, o bëju të hunë, khejru le hunë, anë pëse shtëpijat e tyre, jetë me janë më të mira për to. Shpe, ka ma se vapë, por dhe nëse falën gjami mëse ndalë. Kemi dhe një pytje, thot, ata që agjerojnë më gjatë, që jetojnë në vende skandinave, a kam ma shumë se vapë se sa na që agjerojnë a ma shkortë? Po, pytje. Kësaj pytje, që jemi një pytje tjetër. Kur vije dimni, Ramazanin dim dhe ata agjerojnë veç 4-5 orë, ata ma shumë se vapë, apet apo kena na? Ne nuk themi se kanë ata ma shumë, apo kemi ne se vapë ma shumë. Ne nuk i dim, kush ka se vapë ma shumë. A një pse hadithi Aishës, radiallahu anha, thëtë, kër pejgamberi thëtë Aishës, oj Aishë, sevapi është si mbas lodhjes tanë, el ecru ala kadri nasabik, sevapi është si mbas mundit lodhjes, si mbas mundit lodhjes. Për atë arsye, edhe ne, në shoqërinë tonë, gjithmonë e kemi për cilë, dhe është për cilë me mëtej, se ku lodhë njeri unë Ramazan ma shumë, edhe janë dinë knatësin ma shumë Ramazanit, edhe të që duke që ke bërë ma shumë për Zotin, duke që ke bërë ma shumë për Zotin, dhe shpresan në sevap ma të madhë të Allahu Azza wa Jall. Pra, mund të kënë sevap ma shumë të Allahu i madhruar, lëtë kanë nevës të pëngën sen. Më rëndësi është ma gjiruat atje, na këto dhe kështu më radhë. Po. Mirë, hoqë këto është fundi këti emisioni, i kënë mund të shpejtë. I kënë mund të shpejtë, Zotë e Herëbaftë. Allah e shpërblet. Të ndëruar shikues, këto është fundi i këtij emisioni, me shpresë që kaluam mirë dhe mbi të gjitha keni përfituar nga përgjigjet e hoxhës së nderuar profesor doktor Shevçat Krasniqi. Deri në javën e ardhshme, selam aleikum.